Keni një mesazh nga Thesari Kombëtar. Mos harroni ta merrni. Zyra kombëtare për grumbullimin e dritërve gjatë dinastisë Sui, depoja e re në rrugën nr. 5 të pjesës veriore të qytetit Luoyang, Oriz Nading, nga 8 konte, lista emrave të funksionarve që mund ta merrnin këto oriz. 20 dhjetor, viti 608. Në vitin 605, Yang, perandori dinastisë Sui, e vendosi kryeqytetin në Luoyang. A e urdhëroi thellimin e lumenjve natyror dhe të rrugëve ujore të hapura më parë, duke filluar krijimin e kanalit të madh. Nëpërmjet këtij kanali, mallrat nga veriu dhe jugu i Kinës u transportuan për në Luoyang. Në dhjetorin e vitit 606, në pjesën veriore të qytetit Luoyang, u krijua depoja Huilua. Në epokën e buqësisë, taksat pagueshin në natyrë me ushqime, tekstile e tjerë. Depo zyrtare mblidhnin ushqimin e banorëve si taksë. Dritra transportoheshin me anije përgjatë kanalit të madh për në Luoyang. Mendohet se depoja Huilua ka qenë pjesë e depove kombëtare Tai të dinastisë Sui. Gjatë mbi 1000 vjetëve, depot e dritrave ishin mbuluar me pluhurin e historisë. Pas pastrimit, arkeologët zbuluan strukturën e depove të drithit të dinastisë Sui. Forcohet perimetri i brendshëm i grykës së silosit dhe grëmohet silosi në formë të rrumbullakët. Ngjeshet muri i silosit, pastaj piqet me zjarr. Pas i thahet muri, suvatohet që të mos depërtoj ujë, pastaj shtrohet me dërasa dhe kash bambuje. Dritrat e ruajtura në këtë mënyrë nuk preken nga lagështia. Orizi mund të ruhet për 90 vjet. Në një depo të tillë ruhen rreth 275 ton oriz. Në listën e punëtorëve ka 12 emra për të gjetur përgjegjësinë. Vendodhja e depos, llojet e dritrave, koha e rezervimit, sasia dhe burimi, të gjitha gdhendeshin në një tull që mbahej nën tokë. Kur merrej drithi, verifikohej së pari me këtë tull, e cila pastaj hidhej. Në këtë depo çdo kokër oriz e kishte të përcaktuar nga vinte dhe ku shkonte. Depo e dritit Huilua kishte 700 silose 10 metra larg njëri tjetrit, të rreshtuar nga lindja në perëndim e nga jugu në veri. Rrugët midis siloseve ishin si kryq dhe i ndanin ato në 4 pjesë. Kishte dy zonat të siloseve e midis tyre gjendej zona e punëtorve. Teknikisht depoja Huilua ishte e mrekullueshme, por kishte pikë të dobët nga ana strategjike. Depoja ndodhej jashtë mureve të qytetit Luoyang. Në kohë lufte, dritrat sigurisht që ishin në fokus. Njerëzit në dinastinë Tang e dinin këtë gjë, ndaj brenda qytetit Luoyang ndodhej depoja Hanxia afër pallatit mbretëror. Ajo kishte 400 silose, të cilat përdoreshin ende në dinastinë Song. Në silosin numër 160 të depos Hanxia, në vitin 1971 kur u zbulua kishte ende oriz, megjithëse kishin kaluar mbi 1000 vjet, pjesa organike e këtij orizi kalonte 50%. Merit për këtë, si pas arkeologve, kishte shkenca e projektimit të depos. Vlerësohet se gjithë silosi ishte imbushur me këthoris, me peshe afro 250 ton, do më thënë nësa vëllimi prodhimit nga 1000 buq dhe ushqimi i mira njerëzve për një vit në atë kohë. Në kohën e perandorit ka juen, shëqëria ishte rurizuar, madje dhe qytetet e vogla kishin djetra mi shtëpi, orizi ish kokur madh e meli bardhë dhe depo shtetërore private që mplot. Në vitin 729 në dinastin Tang, vëllimi i dritrave në depo në Hanxia zinte 26% të vëllimit të përgjithshëm të depove zyrtare. Në kryeqytetin e dinastive Sui e Tang, Luoyang, depoja Hanxia kryente detyrën e depos perandorake. Taksat pagueshin në natyrë, e pashtu edhe rrogat. Rrogat e funksionarëve të mbar vendit vinin nga depot e ndryshme të dritrave. Depot nëntokësore dhe sistemi i transportit ishin bazat e funksionimit të vendit, duke mbështetur lulëzimin e tij. Mesazhi i Thesarit Kombëtar, mos harroni ta merrni.